Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Mergimtari kosovar që jeton në Gjermani, me ndihmë osmane, ka treguar atë dhe dashurinë në një formë tjetër. Mergimtari nga Gura Koci i Istogut ka bërë tatuazh vargjit e këngës së famshme të Shkurte Fejzes, Mora fjalë. Lidhur me këtë veprim të mendim osmanajt, ka reaguar edhe Shkurte Fejza. Është nderë dhe privilegj për mua që kënga ime ka arritur të prek zemrën tënde dhe vargjit e saj i ke qëndisur përgjithmonë në trupin tënd. Sa e lumtur jam që ka shqiptar të tillë dhe atë dhe dashurinë kanë të mbjellur në zemër. Faleminderit për respektin dhe dashurinë që i ke treguar muzikës time me këtë tatuazh. E gëzof shmendim, shkruan Shkurte Fejza në një reagim.